Të nderuar televizikues më mbrëmë dhe përshëndetje drejt për drejt nga misioni ynë emocionet e pasndeshjes. Një mërkurë mesjavës shumë e ngarkuar sepse e tillë ishte sidomos pasditja dhe mbrëmja e sotme ku ishim të ngarkuar tërësisht në super sfidën e javës së katërt të Abisidës Superiore, vaznia e Gnatit ta kemi lutur në stadiumin Loro Borisi që nga ora 19. Një mbyllje dinjitoze, një mbyllje festive për ekipin Kuqip Blu fitore 3-1. Një rekord më bukur se tjetri dhe tashmë do të analizojmë këtë ndeshje pikërisht në emisionin ton Emocionet e pasndeshjes. Vazhdon tradita e këtij emisioni që në fakt sot i ka përkuar me të dy emisionet, edhe Studio Sport edhe Emocionet e pasndeshjes, por më shumë i mëshojmë kësaj të dytës sepse vim më një herë pas sfidës ku siç tham mbyllëm fitoren e vllaznisë 3-1, sapo kemi mbritur në stadiumi Loro Borici, ku kemi marrë dhe intervistat për kace me protagonistët e ndeshjes, me trajnerët, por edhe me lojtarët e ndeshjes, që ishin Kliti Çato, por edhe Esat Mala, që shënuan 2 prej 3 golave, duke ju shtuar edhe ai kapitenit Bekim Balaj. Në studio si zakonisht me kolegun tim, video analistin Ardit Mani, miserë Ardit. Mirëmbrëma. Ndërkohë, na bashkohet sonte Jetmir Podgorica, është një emër i spikatur i fushës të gjykimit. Në fakt ai ka gjykuar sot pasdite në stadiumin Adush Muça të Ballçit në një super sfidë atje Bylis Tirana dhe ka udhëtuar me shpejtësi, ka sakrifikuar për të qenë prezent sepse i tillë ka qenë programacioni për Podgoricën, pa e ditur se do të ishte në Ballç, por fatmirësisht mbreti në kohë. Miserë, faleminderit edhe për korrektesën. Mirëmbrëma, gjithmonë kënaqësi dhe detyrë për mirëpërgjigje ftesave tuaja. Për posë analizës së ndeshjes me Podgoricën e kemi përzgjedhur dhe kemi punë sonte edhe për një turne ndërkombëtar mjaft të rëndësishëm, i pari i këtij lloji që zhvillohet në Shkodër, që ka përfunduar ditën e diel dhe me të vërtet kishte ndeshje shumë interesante dhe në fund të spikatën tre ekipet e Atletik Klub Shkodra ku fituan kupat për kafshët të moshave U9, U11 dhe U13. Urime jetë mirë paraprakisht për atë që ne pam dhe do të jetë edhe kronika që kemi realizuar. Ndërkohë kolegu im i nderuar Luan Kadia, një bashkëpunëtor i im në vite për sportin, miserë Luan. Mirëmbrëma. Jo të më rëvaznin, po kujtojmë ato emisionet europianit dhe të botërore që kemi përcjellë live, që kanë lënë mbresa, kanë qenë emisionet që kanë tërhequr shikuesit. Natyrisht, kanë qenë emisionet botërore 2018. Kanë qenë në të parët emisionet që të fillimit të këtij televizion. Kryesisht në rrjetet sociale Facebook, gjithashtu në Radio Shkodra. Sepse ishin pa filluar transmetimet si televizion. Po, po. Sa për të rikthyer shikuesin në vëmendje. Pra ky është Luan Kadia, jo vetëm që merret edhe tek departamenti i lajmeve, shumë aktiv, por është edhe fal pasionit të gjithë njohësimi, sidomos të sportit huaj, është edhe bashkëpunëtor dhe bashkëpunues me misionin tuan. Faleminderit tuan. Merci. Do të kalojmë një herë tek super sfida e mbrëmjes së sotme, vaznia e Gnatia, si e kanë parë tre të ftuarit tek ndeshje duke nisur nga Ardit Mali. Faleminderit që nga fillimi jos është diskutuar shumë ndeshja me Gnatin. Është diskutuar dhe prit shumë për reagimin që mund të ketë vaznia. Them drejtën duke mos hek asnjë pjesë nga merita që ka vaznia në fitore, unë do të them zhgënjimin që pata për Egnatin, duke pa një ekip totalisht jashtë çdo forme, si nga ana fizike po ashtu taktike, duke pa një lojë shumë apatike, si në çarkullimin e topit, por edhe disa nga lojtarët që në analizat e ndryshme të ndeshjeve që kena bërë për Egnatin, i kena cilësu si lojtarë që janë shumë më të mirë dhe shumë cilësorë të kampionatit shqiptar. Mund të them një ndërto ishte Zenullau Zeka, të cilët në asnjë moment nuk paraqiten rrezik pranë portës të vaznisë. Duhet të them edhe diçka tjetër, ndoshta pika më e dobte e Gnatis, ishte edhe portieri, ku në disa raste u shfaqi problematika si në dy golat që i bëme, ku vendosja gabume, por edhe në çdo moment që mund të goditë porta, ishte rrezik. Me vjen keq për, po të kthehem tek vllaznia, me vjen keq për shtyllën e Dels, të thonë drejtën meritote sot golin, me lojën që bani, dhe është një premis shumë e mirë për KRA, gjatë që për cilën rritë edhe konkurencën, sepse në KRA kena Doden, Delen, po pse jo, mund të Qoben, pra janë bajagi lojtarë të cilët mund të ketë konkurencë shumë fort në KRA.
sidomos elementi i ri po bën mirë. Po i beson, po i beson stafi. Nuk mund të mos është element i ri Delaj sepse është e dytë vit që është pjesë e Vllaznisë dhe pjesë e rëndësishme besoj. Pavarësisht nga minutazhi në momente të ndryshme që mund t'i këtë dhënë, por e shohim mos mirë që po me minutazhin që jep, po tregon mos mirë që është lojtar që vlen dhe është i duhur për ekipin e Vllaznisë. Ndërsa nga pjesa e Vllaznisë mu m'pëlqej shumë morali, grinta dhe dëshira për të fituar ndeshjen. I kishin Vllaznia kishte një marsh tjetër. Shpresoj shumë që kjo vazhdimësi të jetë dhe mos të kena luhatje, sepse të drejtën, kampionati shqiptar çdo ditë më tepër po tregon që nuk ka me rënien sepse poshtë edhe Ignatin që nuk është Ignatia që jena mësuar të paktën kampionatin tjetër me po me dominu gjitha ekipet, por oscilacionet që kanë çdo ekip tregon që kampionati gjitha ekipet e kampionatit janë aty nuk kanë nuk është ekip primar, por nuk kena një ekip primar kampionatit. Shpresoj të Vllaznia të gjetë rrugën e duhur, sepse kjo fitore jep edhe qetësinë. I uroj Vllaznisë më të mirën e mundshme dhe shpresoj që në Durrës të realizojmë edhe fitore tjetër. Në fakt pas ndeshjes luan trajneri Ignatios Edil Tetova theksoi se ishte ndeshja me dobë ndeshën më e keqe e tyre në to 4 javë. Por mos ndoshta ishte merita Vllaznisë më tepër se sa dobësia e tyre. Mund të analizojmë performancën e Vllaznisë. Natyrisht, përposa saj dua të kthehem përposa saj gjujtë spektakël të Delet që në fakt nëse do të shkonte në rrjetë do të ishte një gol për të hapur rubrikat sportive, por po kaq i bukur ishte edhe goli spektakël i Kliticatos, i cili përpos golit edhe performoi mjaft mirë edhe gjatë gjithë ndeshjes dhe më të drejtë u zoll edhe si lojtari i takimit. Nëse ndalim tek takimi, Ignatia vjen në Shkodër si ekipi kampion fuqi, natyrisht edhe ekipi që kryeson në tabelën e klasifikimit pas 3 javëve. Vllaznia, megjithëse kishte marrë 4 pikë, nuk kishte arritur ato lojërat e veta, nuk ishte bindse duhet të në fushën e lojës. Por ky takim, ndoshta edhe pushimi i bër gjatë ndeshjeve kombëtare, i ka shërbyer për mirë ekipit shkodran, megjithëse vjen me disa mungesa dhe ndoshta edhe opinioni sportiv ishte disi skeptik. Përpara këtij takimi që Vllaznia do të arrinte ta mposhte skuadrën e Ignatias, por kjo sfidë tregoi që Vllaznia jo vetëm që fitoi takimin, por e fitoi bindshëm me lojë dhe me rezultat. Duke shpalosur para ato cilësitë saj, duke evidentuar edhe lojtarët që kanë përbërje, lojtarët e rinj, mua më pëlqeu shumë sidomos pjesa e parë Delet, fillimi i tij ishte shumë i mirë me ato ingorsione nga krahu i majt, shërbeu shumë mirë në fillim të lojës për balën. Gjithashtu topi me finte të goli dyti Qatos, gjithashtu dhe traversa, dhe duhet të thënë që pjesa parë ishte e shkëlqyer për këtë futbollist, që e kemi pëlqyer që vitin e kaluar në këtë studio kemi diskutuar që është një lojtar me dhënën e të mira, duhet të thënë, por i mungonte disi ajo përgatitje fizike, fuqia që kësaj herë pam që ishte shumë më mirë. Ndërkohë që duhet vlerësuar krahas ekipit gjithashtu dhe Qato, për shpirtin e garë, se kemi parë në takimet e tjera, më pëlqy mënyra se si luan, lojtarë që luan disa pozicione, jep shpirtin në fushën e lojës, dhe ditën sotme përveç se shënoi golin dhe ishte dhe dha edhe një asist shumë bukur për balin të golitar. Më shtarojmë që harmonia mesit fushë, Krymi, Qato, Alivoda, Mala, sot ishte Delaj, mund tjetë Dodaj, është një harmoni shumë e mirë, gjatë që përcjetë gjdo ditë e më tepër, po thuj se në gjdo ndeshje, ashtu të regu një siguri në mes fush, si në pjesën sulmuese, po ashtu dhe në fazën mbrojtëse, fazën defensive. Po të thëmë që Krymi është një siguresë për gjdo moment për me mëllë zonet në mes reparteve, si mes i fushë dhe mbrojtës. Në më të mirën e mundshme, sot si në pjesën e parë, po në pjesën e dytë, dy goditje që i nërprejvi Krymi, po ashtu edhe Alivoda, të cilet bëjnë inkursionet dhe lëvizit e tyne në mesin e fushë, duke të ndu gjithdo moment, fazën e mbrojtjes me dalë me dy. Po mbërësish, me gjithë fjallët e mira që mund të them për Vllaznin, unë mund të them edhe disa pikat dopta që në reportin e mbrojtjes në kena, para edhe fundet shpresoj që mund tjetë mos komunikimi me lojtarëve, ku shkoj të kërasi i golit të barazimi. Po ashtu, kena edhe disa momente ku në momentet e rreshtimit, ku kërjojmë afsina me topat mërë pashmimet,
dhe në pjesën e dytë në shumë raste rrezikueme duke shkuar në fundore e Ignatit dhe duke futur topat në zonë. Pavarësisht se janë momente që ka herë është edhe fati në mes, edhe ka disa mundësina, por ku mbrojtja ndoshta ndikoi mirë sot, por në shumë raste ne kemi pasur golat në këto zona. Gjithsesi këto janë për mua po nga Sofi drejtues sepse është edhe një pikë tjetër e dobët, thamë, ku në nuk ndërtojmë nga poshtë. Tentojmë për me ndërtu nga poshtë, por gabojmë shumë. Dhe me 2-3 pasime, ne ja falim topin kundërshtarit. Është pikë e dobët e jona, sepse me një presim shumë shpejt një kundërshtarit fort, duke gabu shumë shpejt, rrezikojmë edhe nga tranzicione pozitive, i këthejmë në tranzicione negative dhe në shumicën e rasën ne kena pësu gola. Podgorica, shumë mungesa sot vazhdien në këtë ndeshje, por që në farë mënyrë nuk ndikuan, nuk u vënëre shumë, ndoshta edhe as pak mund themi kështu mungesat e disa titullarëve, sepse Vaznia performoi mjaft mirë. Mendoni që skuadra Kuçi Bluve ka kontingentin e duhur për ta përballuar me sukses këtë kampionat dhe fakti e tregoi sot se përballë ekipit kampion dhe kryesues të kampionatit, edhe pse me lojtarë ndoshta nga stoli ishte okay. Të them të drejtën, pas përfundimit të ndeshjes tonë në Ballsh, unë direkt kam ndjek ndeshjen dhe do të thotë edhe ku ndjek ndeshjen sepse e kam interesin te Vllaznia për me pasur si po shkon gjendja e saj dhe besoj që analiza e të dy miqve tonë është shumë e saktë për ata që thonë dhe analiza komplet të javëve. Unë mendoj që lojtarët të cilët ishin sot pra si dubluese të themit të ty në formacionin e parë kanë performuar shumë mirë. Realisht me bëa shumë qefi që bale vazhdon dhe shënon gola, krahas aty në me goditje standard apo me penalti, shënon edhe Mason Garrjaçin që kjo është shumë pozitive për ne. Gjithashtu Çati po kalon një formë të jashtëzakonshme, ajo që bëhet realisht shumë qefi është edhe te pjesa e Delajt, sepse sa do me bë analizë ndoshta një video analist, siç është për shkak të profesorit, është ndryshe ndjes keq edhe Delajt në fush. Pra për shumë ekipet e tjera, loja e Grudes, loja e Males apo loja e Çobajt pak a shumë është e lezuar. Kurse Dele duke ka një djalë i ri, ti e ke për herë parë për boll edhe nuk e parashikon si lojtar çfarë mund të më bë. Pra me këtë do të thonë që ka kanë diçka pozitive ndoshta edhe futja këtyn e lojtarëve apo rikthimi ndoshta edhe i Bajramit, mendoj që na ka shërby. Edhe ajo që jam dakord me profesorin që edhe hapësina që na krijoi kombëtarja, domethënë mendojnë e saj, besoj që ka shërby edhe stafi drejtues për me reflektuar, për me përmirësuar ato gabimet e saj. Një pikë që ka pas Vllaznia mendoj që është edhe pjesa që disa lojtarë nuk janë në formën e tyre maksimale. Dhe besoj që me rikthimin e tyre në formën maksimale do të na kishin bërë më mirë. Është edhe pjesa e shortit që kena pas këtë javë të parë, kena pas një short rally shumë vështirë, qoftë me Partizanin, qoftë me Skënderbeun, me Ignatin, me Tiranën, ka kanë një diçka që realisht shumë e ngjeshur dhe nuk lën shumë hapësinë për me gabu, sepse janë rivale direkte. Mendoj që në ndeshje me Ignatin pak kush në Shkodër mund të kishte dalë më atë entuziazmin që më thanë që ne po mujmë me Ignatin 3-1. Por realisht djem duke pas një besim, duke pas një bashkëpunim të mirë mes vetes edhe me stafin teknik, besoj që kanë arritë në sukses që mos më duke ato maksinat që kanë pas nga dëmtimet e lojtarëve dhe mungesat e tyre. Ne kemi një problem tjetër që i të thonë puna e Delës që është lojtarë që nuk jem pak dakord me ty, dhe është lojtarë që Dela është lojtarë që njifet, po thuj se në sepse e dim si futbolistat kanë brezin e vetë. Në qovë se nuk njifet të ekipi parë, është njofë në prej shumë lojtarëve të këna mëqat, ku ka spikat jashtëzakonisht shumë. Por, duke e ditë si Delaj në fazën defensive nuk ka cilësit për më këthy, gjithë nga rëgjesin e ka pas Alivoda, duke mëllë zonat, edhe në qovë se vem rej, edhe trajnjeri e Gnadjes kishte lanë Zeynullon në të këra, duke e dublu, ose duke e mingarku, dhe më thonë, duke e mi pozicionu për me rëziku në të këra. Dhe nga rëgjesin më të mëllë e ka pas në këtë rast Alivoda, duke dublu dy role. Edhe zëvëndësimi, gjithë kush mund të thonë si unë rrua Livoda, ishte që ka vrapu, unë kam përshtypjen që jam krejt dakord, që ka vrapu ma shumë se gjdo prej se cili prej lojtarve, duke bët dy mulimet në dy zonët e veta. Të njajtë në gjohë mund të thëmë dhe për Molen, për Molen është lojtar që vjene këthehet, sepse është lojtar që ka lujtë edhe mërë i cëkarot, edhe e njef nështë shumë njerë dhe pozicionimin, por Delaj me cilësit që ka dhe me qarkullimin e topit, me majtën e topit afer, me kapjen e fundore dhe me krosimet shumë shpeta që i banë, duke u futë edhe në qenë dhe për me godit, ashtu që i shbani, sot tregoj që është shumë i mirë dhe, sepse dikush mund të këtë thonë dhe e të pranë me topin, por sot, si në rrasin me Çatën, si në rrasin me Malen, si në rrasin me një rrasin la Balës,
është lojtari që njeh mirë zonat, fut topin mes dy lojtarëve, bëmon sa të kobollë rolin e fantazisit. Prandaj sot ka bën një ndeshje të shkëlqyeshme, duke mos i heq vlera çatës, por për mua edhe Dela ishte jashtëzakonisht në formë. A kjo është gjë e mirë për mua sepse ka konkurrencë. Edhe ndoshta i vën vështirësi stafin, por gjithsesi konkurrenca është e mirë. Sepse secili prej lojtarëve do të kërkojnë për me lut. Kampionati është i gjatë, ka edhe dëmtime gjatë kampionatit kartona, kështu që janë të vlefshëm lojtarë, nuk janë të tepërt në. Për mua është gjëja më e mirë që reportin e mesit të fushës çdo ditë më tepër po konsolidohet. Si Çato, si Alivoda, ashtu edhe Krymi. Mos harrojmë kena Delion, kena edhe Karamanovicin, gjatë që për cilin është luks, sot është luks për kampionatin shqiptar të kesh këto lojtarë në mesin e fushës. Pikat e dobta po thuj se e dim në fazën e mbrojtjes, gjatë që për cilin shpresoj që të riparohen gjatë kohës. Mos harrojmë edhe Gurishtën, sot ka qenë super formë. Unë e takova personalisht një herë pas ndeshjes dhe... Dhe më vjen mirë shumë, Bilo. Dhe në të vërtetë, ashtu si së keni ju mendim, edhe unë atë mendim kisha dhe urova, urova për performancën e sotme dhe i thash tekstualisht mbaj këtë standard që ka pasur, do të apanojnë nuk ka pasur, pak normal, sa luatje, luatje, gjdo futbolist ka atë luatje vetë. Por paraqitja ti sot ka qenë model dhe shpresoj që jetë Gurisha i sotëm. Taktikisht është lexu shumë mirë ekipi Egnatis dhe gjdo moment, pra është janë pikat e forta të Vllaznisë, kam përshtypjen, sepse çdo moment një kundër një lojtarët e Vllaznisë kanë qenë shumë agresiv dhe duke edhe në momentet kur është fut topi kena tentuar për mu kthy për me marr topin. Problemi i hapsinave mrapa është për pak problem që edhe në kampionatin shqiptar, jo vetëm Vllaznia, por e ka pothuajse gjitha ekipet ku lëshojm shumë në metrat e fundit, 30 metrash në fundit, gjë që me dy lojtarë shpejt që ka Egnatia në rrezikoj, në vunin pozitë të tjerë. Por, sot ishte edhe ditë Vllaznisë në të thonë, drejtën dhe jam... Do t'ishte mi interes të ndishim edhe trajnerët, se qëfar kanë thënë pas ndeshjes, nuk e di kolegu im me Fisnik Smaja, ka qenë në konferencën në shtypit, është proponuar materiali, apo akoma nuk është gati nga regjia, do të doja të dija, e presim, apo jo, konferencën në shtypit, dhe në momentin sa të marrë një konfirmim pikërisht pra për prononcimet e dy trajnerëve, fillimisht teknikut të Vllaznisë Tomas Bërdais dhe më pas të teknikut të Rogozhinës Edir Ketova. Nuk e di, ndoshta duke vlerësuar deri sa të bëhet kronika, duke vlerësuar edhe golat që janë bërë. Unë nuk mund sam ekzekutimet janë fantastike, por unë them edhe nga nisja e lojës është bërë shumë e mirë. Domethënë nuk është vetëm goditja që ka bërë Mala, që ka bërë Çato, por nga nisja e aksionit, pasi, marrja topit, dalja për para portës, është me të vërtet një punë për të vlerësu, sepse tregon edhe cilësit e mirë atë shumë lojtarëve, por edhe punën në grup që është zhvillu. Për singo për shkot e golit dy, por e mërë topin është fantastike. Pra, më në thëmë që përveç punës, pra, duke mos hek vlera që ka Vllaznia, dhe duke mos logorit dhe pjesën e dop të Egnatis, do të vlerësoj edhe cilësit individuale të lojtarëve, sepse ishin cilësit të cilët shkunën të goli, si goditja Malës, si goditja Çatos, por edhe puna në grupë të goli i Balës. Nërkore gjia për nga procedurë dhe disa sekuenca, kjo është momenti i fjedhimit, rasti i parë, shkëndia e parë që Antonio Dela i dha të kë zona e Egnatis, ma të topë që nëse do të arrinte në kohë, kapiteni Bale i buqë fotë në dherë. Është nërëshim tradicioni, shu që është gol i ekzekutum shumë një. Kanë pretendu për një goditje me dorë, në fakt, por nuk... Po vënu pak sa sistemi i barë për të marrat e vendimin, por mes fundi u të rëgua Isak Dvari, Isak në favorin e Vllaznisë, dhe në të dy golet, në fakt, që pati pak sa kontestime... Po, të ekspozicioni i është lojet i Antonio Delis, por ishte më onë me atë qapame... Isak duke të tyse kam ponë edhe në transmitim të vajt, është pozicion Isak. Unë përqe edhe përgatitje fizike e Vllaznisë nga si, këtë takim. Ishte një skuadër që luti me grinë gjatë gjithë lojës, edhe me gjithë se ishte në avantash, vjojt lujt dhe në minutet e fundit, pra da maksimumin në fushën e lojës. Kjo është një gjatë pozitive për Vllaznisë, me gjithë se është fillimi kampionatit dhe të kanë zhvilluar fazën përgatitore, por të regon që
lojtarët janë formë të mirë dhe dhe të napin maksimumin. Diçka për tifozërin, duan pas parasysh rëndësinë e ndeshjes, duan të skuadra kampionin në fuqi, skuadra kryesuese, ishte kërë ndeshja jave se nuk ishte pjesëmarrja prania tifozëve në nivelin e kërkuar. Kjo është një fenomen që po e shohim gjitha stadiumit, ndoshta këtu në Shkodër ka ardhë pak ma vonë, por për disa kohësh shohim një zbehje të tifozërive në gjitha shkallët e stadiumit të kampionatit shqiptar. Natyrisht që kjo ka ndikuar edhe tek ekipi Vaznis, më shumë tifozët po e shohin përmes ekranit tashmë ndeshjet e Super Leagues, jo më në Loro Boriqi, por gjithsesi këto sfidat, si sfida Vaznia Tirana për shembull, që kishte një numër më të madh duhet të tifozash, por edhe kjo sot më duhet kishte më tepër. Vaznia Ignatia është pothuajse në një nivel me klasikën Vaznia Tirana, duke pas parasysh potencialin e skuadrës rrogozhinase. Por në kam mendimin se ndoshta edhe humbja e javës kaluar në Korçë, sepse shpeshherë jemi mësuar me ftohtësinë e tifozërisë shkodane, pas çdo humbje të Vaznisë ka një rënje të interesit të tifozëve, çka ndoshta u reflektua edhe sot në ndeshjen, apo ndoshta edhe mes javë, ndoshta nuk kanë. Gjithsesi orari ishte i përshtatshëm për të ndjekur një ndeshje futbolli, edhe kushtet atmosferike ishin mira. Po, e mirë kushtet atmosferike. Por gjithsesi besoj që me këtë lojë që zhvilloi Vaznia sot, nëse presupozojmë që tifozët nuk kanë ardhur për shkak të lojave të mira, me këtë takim që zhvilloi Vaznia përballë Ignatjes, dhe nëse merr edhe një rezultat një me Teutën, besoj që do të rikthehen në stadium. Mendoj se po theksoni se me këtë rezultat në Nikodovana, ditën e djelë, do të ketë 2 tifozës Shkodran për të mbështetur skuadrën Kuqi Blu, sepse luhet në orë 19 ditën e djelë. Teuta vjen pas një fitore surprizë dhe shumë bindëse, po themi surprizë, sepse Skënderbeu mundi Vaznin javën e 3, Teuta e mund 3-1 me përmbysje në stadiumin Skënderbeu, dhe të djelën luhet javën e 5, Teuta Vaznia. Tifozët Teuta e Edi Martinit përball Vaznisë së Bardarisë. Ultrasit e ndjekun gjithkund Vaznin. Si lojrat mira, si lojra e qia. Tifozët Ultras kanë 19. Një pjesë e tifozërisë e ndjekun ekipin. Ne shpresojmë që të mushet në Loro Boriqi të ketë një numër më të lartë tifozësh për të mbështetur Vaznin, për të krijuar një atmosferë më të mirë në shkallë stadiumit. Pasi njëtë edhe si një ndër tifozërit më të zjarta në Superligën, në kampionatën shqiptarë, tifozëria Shkodrane. Dhe shpresojmë që përveç lojnave të mira të ketë edhe një spektakël edhe në shkallë të stadiumit. Në kolegët e mi të teknikës Nina Rakova, përgjithës e transmitimit dhe kolegën tjetër Ferani Gërdani, do doja një sinjal trenerët e ekipit mundur të ndjekin prononcimit e tyre pas ndeshjes. Ndërko, vjojmë edhe me një komend përgjithshëm për 2 ndeshjet e tjera të ditët e sot me Ardit. Të më drejten, po thuj se gjithë fokus i interesit ishte Vaznia, dhe shumë rëndësishme është që ajo pjesë ishte e fokusume prej mërë. Në gjithë atë, nga informacione që kam marë, po thuj se kampionati shqiptar me oscilacionet e veta në çdo ekip tregon mos mirë që pothuajse gjithë ekipet janë aty. Korça në Rone, Durrësi rro Korçën, janë disa momente që është një situatë që kena pasur vitin e kaluar. Po patjetër. Por gjithsesi ndeshja me unë ndoshta po i rikthehem ndeshjes me Durrësin, është një ndeshje që doloroj spektakl, kam përshtypjen, sepse duke njoft edhe trajnerin e Edi Martini dhe duke njoft edhe Edi Vaznin, kam përshtypjen që do të bëjë një blokat mirë edhe do të jetë një ndeshje shumë interesante. Por duke rikthyer te pjesa që ju thot për tifozët, është vërtetë që i thoni që tifozët shkodronë janë shumë sensitiv. Janë shumë të nishëm edhe në momentin që një Vaznia nuk bën një ndeshje të mirë, jo se largohen, por me atë njësinë e irritimit që kërkojnë të Vaznia gjithmonë cilësit më të mirë edhe ndeshjet më të bukra, nështë kjo është e vetëmja shprejë, e vetëmja mundësi e të shprejë unit për mi të regu ekipit Vaznia që
Kur ju luni mirë, ne afrohemi, por kur luni keq, normalisht jeshtë distanta. Unë thëmë që në nation tjetër që të kena në Shkodër, kam përshtypjen, si dhe që të dohet për pjesat me Durrësin, kam përshtypjen që numëri tifozëve do të jetë më i madh, aq më tepër që nation pjesa më e madhe tifozëve kanë po në televizion, dhe ndoshta do të ninë keqardhë që s'kan kënë stadium. Sepse sinqerisht do të bëjë një ndeshje jashtëzakonshme, e Vllaznisë sidomos, dhe më të thonë drejtën më duk Vllaznia e disa vite më përpara që lloroi edhe spektakël pjesën e dytë. Unë ju pyetën fakt edhe për ndeshjet e tjera, por për ndeshjen në Ballsit do të ishte më interes me Jetmir Podgoritin se në fakt ka qenë prezent dhe është më i angazhuar dhe më informuar se çdo kush, por ka qenë një pozicion tjetër të gjykimit. Një ndeshje me shumë emocione deri në limitin e takimit në kohën shtesë. Rezultati i barabartë i pranueshëm. Të them të drejtën, për sa i përket nivelit të ndeshjes, ishte një ndeshje me shumë nivel. Ndër ato të rrallat më sa që ne shikojmë Super League me këtë lloj niveli. Thjesht është për një statistikë pas përfundimit të ndeshjes, po shikoshim këto pjesën e kilometrave se sa kena vrapuar dhe arbitri kryesor ka vrapuar mbi 10 kilometra. Mbi 10 kilometra, që ndoshta nuk ka gjendë të shumë futbollistët. Unë si asistent diku te 5.6 kilometër. Edhe them drejtën, ka një ndeshje shumë e hapur, shumë e luftuar me kundërshtime me një ritëm që besoj kisha ndoshta disa kohë po atë lloj ritmit. Edhe ekipet po lushin të hapuna. Takimi përfundoi 2-2 me një gol në sekondën të fundit të barazimit të takimit nga ana e ekipit të Ballsit. Edhe me thënë të drejtën, dhuroi emocione për gjithë ne që ishim prezente. Nësa për sa i përket ekipeve, realisht paten një nivel shumë të mirë. Edhe ekipi Ballsit edhe ekipi Tiranës kishte një konsolidim mes vetëve dhe besoj që janë forcuar edhe ekipet e tjera, por edhe Ballsi që vjen ndoshta nga një kategori më poshtë është një pretendent si gjithë ekipet e tjera. Mund të shohim pra të barabartë edhe me ekipet e tjera. Tha se arbitri kryesor ka vrapuar mbi 10 km që është i ndritë Myrtja. Ndërkohë bishtari anësor Jetmir Podgorica sa i ka dalë kronometri? 5.6 km kena vrapu të kënë neshe. Kolego tjetër, kush ishte? Është Marius Shose nga Lushnja, është bëjt fjallë vetëm me... Ishte treshe mikse? Mikse, po. Arbitre 4 nga Vlora, 2 në varian nga Durrësi. Ndësa kena pas edhe arbitret e tjere, kolektonë, kena pas të Kastreoti me Lushnjën, Ditmir Grimcin dhe Ardi Qobën, gjithashtu edhe në rolin arbitrit të katërt, është promovu këtë vit Rebani Gemi, dhe ka një ndeshje në Tropoj, në ndeshjen e Valbonës me Erzenin. Një sezon që duket arbitrat e kolegjumit të futbollit të Shkodrës me në krye të pasionurën drejtan Salaj, kanë fillu të marrë në vëmendje, ka pasur një ankesë në një farë mënyrë për mungesën e vëmendjes, por çdo javë e më tepër janë në vëmendje. Edhe në Super League dhe në kategorinë e parë. Të them të drejtën, është edhe pjesa me brez. Është edhe me pjesë me brez, sepse ne, do të thonë, unë jam 28 vjeç, Ardi Çoba është 27, Samir Sina është 29, pra janë një brez që realisht premtojmë shumë. Apo edhe arbitrat kryesorë kanë favor janë mosha 32, 33, 34, edhe kjo që na bën me kanë më të fortë. Edhe me kalimin e viteve me lidhjen edhe ne me zvetet edhe në pjesën e fushës, besoj që edhe besimi jepet edhe gjithçka ka shkuar shumë mirë për gjithë ndeshjen që na është bërë. Një pyetje për Podgoricën. Takimi ishte pa sistemin VAR. Takimi i Byllysi Tirana me sistemin VAR, kanë dy arbitra nga Durrësi. Jo, kolegën Kaserioti me ishte pa VAR. Kaserioti me kategori pa. Si ndjeni me sistemin VAR? Jeni më të sigurt në gjykimin e ndeshjeve apo? Po them të drejtën, ky është sezoni 5 për mua në Super League, 4 sezone kam gjykuar me sistemin VAR. Një kohë kanë po futë sistemi VAR në Shqipni. Me thanë të drejten, kina bëha shumë të njëmë për sistemin VAR, qoftë në fushën e lojës, kina bëha shumë neshe stërvitore me sistemin VAR, gjithashtu kina bëha edhe shumë neshe dhe me thanë në monitor, pra kina shiku, ta e një lojë garancije sistemi VAR, a e kohat në është atë emocionet e veta, se si shkonë futbolistët, kina një emocionet tona, pra kur kje dhe një vendim fushë, dhe me po vendim një atë është i sakta, po nuk është i sakta, por besaj që është diqera që i shërben futbolit është diqera pozitive. Aje normalisht që ka procedurit e veta, ka protokollit e veta, shumë lojtarë, edhe pas 4 vite që lujnë Super League, halon nuk e kuptojnë, kam po edhe në të ndeshën me Vllaznin, halon nuk e kuptojnë dhe me thonë pjesën se si funksionën sistemi VAR,
raste ku janë të rrezikshme për shënim golit edhe me keni diskutueshëm u do ta lajë lojën me vazhdu derisa të përfundojnë rrezikshmëria e aksionit. Shumë lojtarë pretendojnë akoma për ofsaid. E kanë bërë rastin në shtesë tonë edhe në rastin e Vllaznisë, por të vjen keq që janë lojtarë me emra për shkakut që nuk e din, nuk janë updateu. Është edhe pjesa e rregullave të rresh, është vendosur këtë sezon. Pra që vetëm kapiteni ka të drejtë për me komunikuar me arbitrin kryesor. Ka kanë Bërdarish, Borshi dhe Bale kanë kanë ishin në njëjtën ditë me ne në seminar Tiranë. Ne po bashkë me sistemin VAR apo bashkë lidhje me kapitenin dhe besoj që ka kanë diçka pozitive edhe kjo. Pra kam dëshirë që lojtarët me ndruhet mentalitetin e tyre me u ajhurnu, më updateu, domethënë edhe me pjesën e xhanave që po ecën domethënë futbolli po avancon. Ndërkohë vjojmë të diskutojmë tashmë për pragneshjen të UTA Vllaznia, se e nisi më herët në fakt këtë diskutimin, por pres nga momenti në moment konfirmimin nëse është realizuar teknikisht edhe përcjellja e dy trajnerëve pas ndeshjes, të cilët kanë folur për gazetarët shkodranë. Edhe një herë për të UTA Vllaznia. Me të thënë drejtën, ndeshjen që luhet të dilën është ndeshje edhe pak edhe prestigje. Të dy ekipet vinë nga fitoret, të dy ekipet kanë bërë ndeshje shumë të mira, dhe të gjithë do tjetë edhe loja trajnerëve në mes. Duke njofë të dy ekipet, të dy trajnerët, duke njofë shumë njërë dhe ekipet, mënyrën e lojës, edhe cilësit e lojtarëve, normalisht që do të edhe në fush lojtarët, ma aqë sa kena lojtarë edhe Vllaznia, lojtarët ma të mirë edhe ma në formë që do t'jenë. Unë duke ditë që Durrës ka lojtarë që kanë grindë dhe kanë dëshirë, aqë ma te për që e tregunën sot edhe me Skënderbeun, do t'jetë një kockë fort për Vllaznin. Normalisht si Shkodran shpresoj edhe uroj shumë që Vllaznia të fitoj, por është shumë e vështirë, besoj se është vështirë si ndeshje, sepse uroj që edhe Vllaznia të jetë me kam tokë, sepse kampionati është i gjatë, jo ndeshje shumë, mund të bësh një fitore shumë të mirë me një lojë shumë të mirë, por mund të hupsh një ndeshje që ndoshta nuk e parashikon letër, por që mund të bëhet shumë e vështirë. Mund ta deklaroj, askush nuk mund ta ketë menduar ndeshjen me Tiranën. Bile ne kemi diskutuar me njëri tjetrin që mund të jetë një ndeshje e vështirë. Ne këtu bile edhe në studio ishim kur Indri Qinari, miku im, normalisht me aq informacion sa kishte për Tiranën, e mendonte shumë të lehtë, por në u doli shumë e vështirë në fushën e lojës dhe na uli me kam tokë duke e tregu që s'ka më ekipe të lehta dhe kampionati shqiptar ky është. Prandaj unë e shof një ndeshje shumë vështirë në fushë. Luan, çfarë mund të ndryshojë apo mund të ketë një Vllaznia e njëjtë si e kjo sot më edhe në Nikodovana? Jo, unë mendoj gati që Vllaznia nuk duhet luaj shumë sën për ballë të UTS, pasi të UTS është një skuadër cinike, një skuadër që pret ekipin kundërshtar, por din shumë mirë të ta kundërsulmoj dhe ta dëmtoj. Qoftë me goditje standarde, po ashtu edhe me kundërsulm. Edi Martini është një njohës i mirë i futbollit shqiptar, kampion me ekipin e të UTS, natyrisht që njeh shumë mirë edhe Vllaznin, njeh edhe shumë mirë edhe trajnerin Bërdarić. Kështu që është një ndeshje delikate për ekipin e Vllaznisë. Besoj që edhe një barazim me Teutën do të ishte një rezultat pozitiv për ekipin Shkodran. Duhet të theksuar që dy nga tre golat e Teutës sot janë shënuar nga dy Shkodran, pikërisht njëri prej tyre është emri shumë i njohur Arsit Kruja, i cili është një tashmë një shtyllë e fortë kësaj skuadre, por edhe një 18 vjeçar që duket është nga Rrethinat e pikërisht Pelnica i ka qenë me ekipet Zinxhir të Vllaznisë ka luajtur me Lushnjën sezonin e kaluar dhe tashmë është thirrur nga Teuta dhe duket se Teuta po e promovon dhe sot ka shënuar edhe njërin prej golave. Kampionati shqiptar nuk ka asnjë ndeshje të sigurt. Gjithë skuadrat janë të forta. Gjithë skuadrat mund të dëmtojnë, kështu që është një ndeshje e hapur besoj Vllaznia Teuta. Por gjithsesi, Shkodranët me këtë fitore, me këtë entuziazëm, besoj që do të shkojnë atje me objektive të qarta për marrjen e pikëve. Pa shkuar tek konferenca shtypi, ta mbyllim edhe me opinionin e pragneshjeve të ditës së njëjtë, që në fakt akoma kemi kaluar sepse kemi kohë për të kaluar orën 24 sepse jemi mësuar me europianin sepse kemi kaluar shpeshherë, po jemi me herët me kohë.
me Podgoricën, dy ndeshje nesërme, sidomos derbi, po i themi derbi i Tiranës se Partizani Dinamo, se në fakt Dinamo akoma është disi e përzier, është Dinamo Durrësit apo Dinamo Tiranës, akoma nuk është gjetur kjo enigmë, kjo çelësi për Dinamo në re, po përsëri Dinamo Tiranës derbi i thuhet rëndom në media. Të thënë drejtën, unë shikoj Dinamo në ekip të fortë, sidomos pas rikthimit të trajnerit Doja, i ka bën një parashitje shumë të mirë. Ky është lajmi i ditës, sot është prezantuar Ilir Daja, që ka lënë Ballkanin pas një karriere shumë të suksesshme, duke ngritur në nivelet më të larta në Europë dhe ka marrë Dinamo sot zyrtarisht. Në fakt e ka nisur tre vite, disa ditë më herët, por zyrtarizimi ka qenë sot një ditë përpara ndeshjes, një ditë përpara derbit. Dhe besoj që duke qenë pjesë e botës së sportit, Daja rrezikon shumë në këtë moment për karrierën e tij, për me dhënë një kontribut për Dinamon, por duke kthyer në histori, ka pas shumë sukses ndër vite me Dinamon. Unë e mëmend për vitesh e vitesh edhe në futbollin e moshave që ka kontribu. Mos harrojmë se ka nxjerr Dinamon për herë të fundit kampion e Ilir Daja. Po, tjetër që po. Unë më mëmend trajneri, mos harrojmë edhe diçka tjetër. Trajneri kampion e Dinamos për herë të fundit. Bilis. Më tepër që është ekipi që në tregun shqiptar ka bë lëvizjet më të bujshme. Patjetër që po. Prandaj ja, e fundit ka qenë prandaj ka një tetje suksesme, dominuese në gjitha ekipet në merkato. Ka në organikën e vet lojtarë që çdo kush i kishte pas vendi me i pas në ekip. Kështu që mos harrojmë, blemja më e mirë është Ilir Daja, por ka edhe blemje që lojtarët kombëtarë shumë cilësor, gjatë që për cilën çdo ekip duhet më pas me fillu me mënu, domthonjë që mund të jetë një nga ekipet më pretendente, pavarësisht nga nisja. Të drejtën e ekipit Dinamos, po ta shikojmë edhe në vitin që u rikthy në Super League, nuk pati suksesin e dëshirum, edhe pse kishte ndoshta buxhetin e kishte tana mundësitë. Pra mendoj që ka të bëjë shumë edhe trajneri, sepse është baza për një ekip futbollit, është pjesa e trajnerit që ka organik. Edhe unë mendoj që Ilir Daja ka rrezikuar shumë këtë moment të karrierës, duke qenë në majet e Ballkanit, duke qenë me tëna kushtet shumë minerum, shumë respektum, bile ka bërë një fjalim të shkurt. Edhe prandaj mendoj që ka rrezikuar shumë për martin Dinamo, por edhe Dinamo e shef si një ekip që realisht do të mëzojë një fuar vendit. Surprizë shikojmë ndoshta edhe Elbasanin, po të shikojmë edhe Elbasanin, si më thon ka edhe ato pretendimet e veta. Pra ajo që po thosha edhe pak më përpara, po ti marrim edhe ekipe që në letër janë nga një kategori më poshtë, Elbasani apo Bylis janë të fortë realisht, po janë përshtat me nivelin si më thon dhe po pretendojnë realisht për lart. Nuk është se janë thjesht aty për me kanë që po kalojmë këtë sezon, janë me pretendime. Pra mendoj që shikojmë ndoshta të dy ndeshje shumë të forta, edhe besoj që ndoshta mund të shikojë të barazimit të dy ndeshjet. Luan Partizani Dinamo ndër të tjerë edhe luftë apo sfidë trajnerësh, trajneri i Partizanit, trajneri serb që ka marrë drejtimin e Kuçëve, kërkon vazhdimsinë pozitive pas javës së parë që fitoi Durrës, ndërkohë që për Dajen është një ditë e veçantë. E kërkon patjetër startin e fitore. Janë dy skuadra që kanë shumë trofe në historinë e tyre. Janë dy skuadra që kanë lënë tonë në futboll shqiptar. Besoj që do të jetë një ndeshje shumë e fortë. Natyrisht që megjithëse Daja ka ardhur të javë, do t'i duhet një kohë e caktuar për të organizuar ekipin, për ta vënë ato idetë të tija në fushën e lojës. Natyrisht që edhe trajneri i Partizanit. Besoj që do të jetë një ndeshje e fortë. Të barazimja më tepër të kjo përballje, por shpresojmë që shohim një ndeshje të bukur. Vardha Ilir Dajës është përveç se eksperiencë ndryshim mentalitetit. Unë tham që po atjetër se vjen me mendësi të reja. Mentaliteti fitues që ai ka, normalisht që do t'i japin një frymë tjetër, por si nga ana morale, por edhe nga mënyra e stërvitjes, nga ndryshimet që mund të ketë si në role taktike, por e thash është një figurë që në momentet që ti e shef të vjen historia e ti që ka qafallon, kështu që ka përshtypjen që Dinamoja ka gjetë cilësin, plus edhe blemime që ka bo, dhe unë kam përshtypjen që Partizani edhe në ditë më të mira që kur ka gjenë, ka nështë në klapa, ka ditë edhe me hup. Mos të harrojmë që të ndeshin parë, si asë kush se më ndodhe fitoren tonë, duke ditë se qëfar organiket ka Partizani. Në gjithë atë, është një ndeshje e bukur, i uroj me gjithë shpirt Ilir Dajës të binë eksperiencën e Kosovës edhe pse jo dhe me Dinamon, sepse trajnera me cilësit të tjela nuk i bëjnë dëmë kampionatit, po i japin një vlerë tjetër, dhe
Ajo që më shqetëson shumë te Dinamo është ajo organizimi, ashtu siç e tha edhe Goci, është i Durrësit, është i Tiranës. A kjo është problem ligjor apo janë probleme të tjera më zonë? Ka shumë ku bëhen ato stërvitje probleme. E fundit me Dinamo sepse kemi gati edhe prononcimet, ishte trajneri i Dinamos, shumë i mirë i respektuar, drejtan Mehmeti, u pezullua dhe u kalua te skuadra U21 Dinamos. Po lajmi më i fundit është sepse e ka refuzuar. Ju si ardhit jeni keni edhe rolin e trajnerit jo, vetë. Ka vërtet këtu është edhe pjesa e karakterit të trajnerit, domthonë një çef mbetje apo profesionale ndoshta se nuk. Po do të jetë. Si sinon me lart. Sepse mos harrojmë 10 vjet, ky trajner ishte që e filloi kampionatin po prap, domthonë pothuajse me të njëjtën mënyrë lojet, me të njëjtën humbje, kështu që ndoshta nuk i kanë lënë edhe kohën e duhur për me tregu ndoshta aftësitë e tija ose mundësit e tija për me i shprej më mirë. Mirë, lëmë pas Dinamon, me njëherë, me kolegët tanë të teknikës Nina Jakova dhe Floran Gjordani, kemi prononcimin e dy trajnerëve të cilët i kanë dhënë pas ndeshjes duke folur për ndeshjen e përgjithësi. Yeah, first of all, congratulations to our team. Unbelievable performance, very strong from the first till the end, almost, not everything, but almost was perfect day, with a hard work against the ball, with ball fast, in all factors of performance we delivered today, and we can be happy today, but not flying. Because next match it's already on next Sunday in Teuta, but this is the standard what we can play, and this is strong. Was this the best team, the best way how we played in the first weeks? Yeah, absolutely. I mean, I said to Chato after the match, I didn't know that he can play those performances on those levels. And he looks me, you know, like a dog, you know. But he works like all on the field on maximum level. But this is the approach. If you want to be on the top, you need maximum performance. And today, I'm very delighted. What did it change today in the team spirit? I mean, I told all the time it is a process. And we had a very tough starting schedule. I mean, with all teams, they played the Final Four in the last season. Of course, it is in the beginning, and still we have to improve in some things, and that's why it will be a long season, and to stay humble. I mean, I know how it works here in Shkodra. We are searching, seeking, waiting for young guys. But everything comes in time. And Delai, I mean, he suffered in the last weeks a little bit. We had in the past Dodo, he delivered. I mean, not to say that he was a little bit jealous maybe on him, you know, but he wants also to be on that position like Dodo, you know, and I told him all the time, Juna, wait, be patient, your time will come. We spoke a lot of with him, and as well, like all today, he showed a good side from him. Profesor, sot mundet e ekipit kampion e fuqi edhe kërësus të kampionatit, një sinjal e drejt për drejt se vazhdi është për titull, ka seriosisht të objektiv? I mean, first of all, how I said already, it's a long season. We should enjoy the moments, but there are a lot of moments till the end. And let's give the fans a dream, and we will work hard for that, for their dreams and our dreams, of course.
Sunday in the match against the Utah? Yeah, it's another approach. It's another setting. Because we played in the preparation against Teuta, strong team, and it will be a hard battle. Atëherë, po them ditë jo e mirë e ekipit tim. Gjithatë mendoj që ai gol i parë me devijim, sikur i prishi pak ekuilibrat. Mendoj që ishim shumë vonë sot në pressing si skuadër. Dhe për topin e dytë, këtu përfitoi Vllaznia dhe mendoj që kjo ishte ajo që ishte element që nuk shkoi më shumë. Sa ndikon për vazhdimsin për sot? Për humbje shkolla. Jo, për vazhdimsin është vetëm neshja katërt, janë dhe 32 javë për të luajtur, kështu që janë dhe 3 neshje përballë Vllaznisë. Mendoj që do të shohim, do nxjerrim gabimet, mendoj që futbolli ose gjithë ndeshjet të luhen nga minuta parë deri minuta 90 njësoj. Duhet me luftu, kështu që mendoj që do shohim vazhdimsi. Katër javë kampionat, duket që asnjëra skuadër nuk është në maksimumin e saj ndoshta. Atëherë është shpejt prap, po themi, mendoj që rreth javës 6 do fillojmë të shikojmë skuadrat se ku janë realisht. Faleminderit. Rikthehemi në studio, pra ndoqim edhe intervistat. Faleminderit me kolegun ton Fisnik Smaja, por do ta themi edhe kolegun tjetër bashkëpunues Elvis Hajdari, i cili na dha një mbështetje pikërisht tek konferenca e shtypit. Luan, çfarë bëre për shtypje tek konferencat? Sidomos tek trajneri Berdaris. I kënaqur u dukte? Më thërë që është optimist për këtë fitore. Besoj që është një trajner me eksperiencë. Din ato problemet që mund të kenë evidentuar ditën e sotme, kërës është qanë mërëtjes ku pati disa luhatje. Besoj që dhe të marrin masat për korrigjimin atyre defekteve që Vllaznia hasi ditën e sotme. Më gjithëse në pjesën më të madhe të saj ishte një natë shumë të mirë ekipi shkodar. Ardit? Ja, me thonë drejten, edhe nga intervjisat që u dha, po thuj se u shprehen gjitha evidentime që i kina bojna. Unë më pëlqen të trajneri Berdariçi, përse është me kom tokë, nuk është euforik, edhe mendon gjithmonë për me pak në kontaktet, mendon gjithmonë për të nesërmen, ma që ka kalu, ka kryu, dhe më thonë, sepse e djela vjen shumë shprehet, edhe në ishë është po thuj se të dera. E vërësojnë, fakt, kur e pyetin edhe për të utin, do të fillojmë që nesër do të marrim masat. Po pa tjetër, kjo është profesionist dhe normalisht nuk ka asnjë lloj ndërlecimit për asnjë ekip. Dhe kjo është gjë shumë e mirë, por evidentimet më të mira që i bën stafi edhe gabimet që ekipi ka, ose edhe të mira që ekipi ka, normalisht që do t'i shprehin edhe do t'i shohin më mirë. Gjithatë, po thuj se ekipi është me kam tokë edhe jo rëjmë atë mirën e mundshme të dilën. Mirë, mbyllim këtu pjesën e Vllaznisë, mendimin e Vllaznisë, kalojmë njëherë tek komenti, si që thamë me herët, për turneun ndërkombëtar të moshave, një aktivitet që vinte, që erdhi për herët parë në Shkodër, falë edhe shoqatës së Shkoda Sport Event, që drejtohet nga Jetmir Podgorica, cili krahas angazhimit e tij maksimal si gjyqtar futbolli, në Kulën e Gjumit të Shkodrës, ka shpër prej disa vitesh, po jep një kontribut mjaft të madh në organizimin e eventeve të tilla sportive, ku i rradhë si ishte ky që solli në Shkodër disa ekipe të rajonit dhe shumë fëmijë të cilët për dy ditë me radhë mbushin qytetin e Shkodrës edhe në aspektin e turizmit sportiv, por kryesisht stadiumin numër 2 të Shkodrës Reshit Rusi, aty ku zhvilluan shumë ndeshje. Nëse kemi gati kronikën ta ndjekim për të futur më tepër në brendësitë e këtij aktivitetet e me pasë edhe një komend me zhiruar nga Podgorica që ka ishte edhe është promotori i gjitha këtyre ngjarjeve sportive.
Mbi 100 fëmijë futbollistë të vegjël përfaqësues të ekipeve të rajonit Kosova, Mali, Zi, Maqedonia e Veriut së bashku me ekipet e Shqipërisë, ku bën pjesë edhe ato të Shkodrës, konkuruan për 2 ditë me radhë në edicionin e parë të turneut Visit Shkodra Trophy. Aktiviteti i zhvilluar në fushën sportive Reshit Rusi, Jetmir Podgorica, drejtuesi Shkodra Sport Event, që ishte organizatori kryesor i aktivitetit, shpreh i kënaqur me mbarvajtjen e tij. Ka disa muaj që përgatitemi për këtë aktivitet, është edicioni jonë i parë dhe normalisht kishim dëshirë që me bëhet diçka që të ngelte në kujtimin e secilit prej fëmijëve dhe pjesëmarrësve që do të ishin në këtë aktivitet, duke marrë parasysh që në marr masat maksimale për me organizuar në mënyrën e sa më të mirë të mundshme, besoj që gjithçka ka shkuar sipas asaj që ne kemi parashikuar. Ekipi më i mirë në këtë turne ishte ai i Atletik Klub Shkodra, me drejtues Elis Legatën që fitoi 3 kupat përkatëse në kategoritë U9, 11 dhe 13. Përpos dominimit e rëndësishme është pjesëmarrja në aktivitete të tilla, në evente të tilla, sepse socializimi i fëmijëve me ekipe të tjera që vijnë nga vende të ndryshme si nga Kosova, si nga Tirana, është një diçka shumë e mirë për ta. Ish futbollisti i njohur Gjakovar, sot drejtues i shkollës së futbollit Topi Art në Gjakov, komplimentohen aktivitetin. Shumë i lumtur që ka marrë pjesë në këtë turnir kaq madhështor, duke falendëruar edhe organizatorin e këtij turneu kaq madhështor, zotëri Jetmir Podgorisën. Për neve ka qenë një gaqësi e madhe që kemi marrë pjesë në këtë turneu kaq të madh. Sipas drejtuesve të Shkodra Sport Event, Jetmir Podgorica, turneu i radhës ndërkombëtar në Shkodër do të jetë ai për festat e nëntorit. Jetmir, sa po ndoqim kronikën informative, sepse kaq është mundësia për edicionin e lajmeve, por diçka me të përgjithshme, sa i kënaqur jeni për atë çfarë u zhvillua në fushën e lojës, por edhe për pjesëmarrjen në Shkodër për 2 ditë me radhë. Ne thamë kronik bi 100, po ishin më tepër duhet. Realisht, kanë kënë më tepër fëmijë edhe më shumë pjesëmarrës. Ajo që kam vuri është që ka pasur edhe shumë prind. Po thuaj se gjithë fëmijët kanë kënë të shoqëruar me prind, edhe kjo gjë më ka bërë mundi i mirë. Ajo që bën mundi i mirë është kam dëshirën realisht për me kontribu për qytetin e Shkodrës, për me promovuar turizmin sportiv. Shumë fëmijë kanë kanë aty për herë të parë në Shkodër, shumë familje kanë kanë për herë të parë në Shkodër dhe kanë pasur mëresa të mira. Normalisht me dëshirën për më rikthy përsëri, qoftë në vendet tona apo edhe në qytetin e Shkodrës. Shumë njerëz kanë kanë aty për shembull që kanë mbushur edhe stadiumin, sepse kanë ndeshje vllaznisë me Otrandin. Dhe kanë kanë shumë stadium për me pa ndeshjen, edhe ishte një gjë realisht shumë e bukur dhe një kujtim për ta. Mund kanë nisur shumë foto ndoshta familjarë të mi, miqtë mi, të ekipeve të ndryshme që kanë gjatë shëtitjeve të fëmijëve në qytetin e Shkodrës, edhe me një sjellje shumë ulore, edhe ka kanë realisht një koncert të bashkia që kanë marrë pjesë ato dhe kjo ka kanë shumë pozitive. Pra krahas fushës së lojës edhe në aspektin tjetër ka shumë rëndësi sepse ato largohen nga Shkodra me përshtypje më të mira dhe mund të rikthehen me miqtë e tjerë më të rinj. Po të tjetër që po, kjo në kanë pozitivisht në qytetin e Shkodrës, si që thash për turizmin sportiv, për promovimin e qytetit e Shkodrës. Realisht, disa ekipet e kanë kanë të akomodume në Shkodrë, disa në Velepoj, dhe kanë kanë diçka shumë pozitive për ne. Kanë kanë ekipe nga Kosova, nga Malezi dhe nga qytetit të ndryshme të Shqipërisë, që kanë dhënë bukurinë këtij aktiviteti. Realisht, është edicioni i parë, nisunim me bërë në një turne tradicional, ashtu si shkenimi edhe që nga vitit 2018. Ku profesori ka kanë shumë herë. Po ta shoqërojmë disa pamje nga profesori ka kanë shumë herë prezente dhe ka rrëmbyllë trofe aty në aktivitetet që ne kemi zhvilluar dhe ne zhvillojmë. Po, patjetër që po me ekipin e tij ka kanë prezent në eventin që ne kemi zhvilluar dhe ka thënë diçka më tepër për suksesin e Ardhet Mani. Suksesi është bashkëpunimi sepse kjo është kryesorja, to aktivitete i bëjnë mirë Shkodrës, i bëjnë mirë fëmijëve, socializimi i fëmijëve është në rrallë por plus që turizmi sportiv është ndoshta si emën është i ri, por për Shkodrën duhet të kenë jo vetëm të futbollit, por gjitha sportet. Sepse është shumë e rëndësishme. Po bëj një ndërhyrje këtë turizmi sportiv në fakt e ka futur sporti tenisit me organizimin e tij model. Po, patjetër. Në impiantin e është mos e vërtetë tenis është mos e vërtetë. I pari dhe i vetmi i filloi që është në Euro. Por një ndërmes jo të vogël kollon edhe jetë mirë me gjitha aktivitetet që ka zhvilluar me autoktonus, me në ver, sepse Summer Cup, sepse janë një prezencë e madhe e fëmijëve të cilët vinë në Shkodër, ndoshta ka disa që kanë ardhur 2-3 herë, por ka edhe disa ekipe që kanë ardhur për herë të parë, dhe përshtypjet për Shkodrën janë të jashtëzakonshme, bile që të kena parasysh, një fëmijë kur jep një mendim është sa mendimi i 2-3 prindëve bashkë, nga euforia që ka, nga kënaqësia dhe nga dëshira
ndoshta edhe për rikthim. Dhe bravo qoftë sepse ja, unë nisa ta them dhe po përfundoj te përvojën për turizëm sportiv krahas tenisit, jeni ju që po jep një shembull shumë konkret, por edhe sportet e ujit. Kam parasysh shoqatën e sportit të ujit që drejtohet nga Kriti Hoti me organizimin e ditës së licenit të triatlonit. Shumë pjesëmarrës, të cilët i kam qenë prezent, kam qenë edhe i aktivizuar bashkëpunues me to në rolin e komentatorit dhe kam vënë re se kanë ardhur dhe vinë fytyra të reja, vinë edhe nga Shqipëria dhe nga jashtë Shqipërisë dhe kjo është rëndësia pra, kam parasysh se po ndikoni krahas të tjerëve dhe ju, sidomos me brezin e ri që theksoi edhe Mani. Një mendim, një fëmijë ndoshta peshon shumë më tepër se sa një të rrituri. Unë të them të drejtën kam realisht mik Klitin edhe ne kemi bërë bashkëpunime me Klitin, po ta rikujtoj ndoshta. Modelesh nga organizimi. Unë kam marrë shumë nga ekrani Kliti Hoti. Por edhe kolegun e tij Elvis Bilalit që është një shumë dyshe, shumë i mirë. Që ka disa vite që e kanë kthyer në traditë edhe arbitrat e tenisit edhe tre garësh pra në ciklizëm. Not dhe maraton, tre gara brenda një dite. Një nër detajt mund tëmë tek pjesa e Adriatic Tennis Park që zhvillon këto eventet sportive të fushës e tenisit, unë kam pasë shumë bashkëpunime me to, ka nërë nështë persona nga Kina në Shkodër, po është lërgë mëndë që nështë me to nga Kina. Jo po pra, është lërgë mëndë me to nga Kina në Shkodër, edhe ku vjen puna, logeq for forcët kasë me lanë në qyteti Shkodërs. Pra ne mëndaj që këta gjana realisht i gëzojnë njerëzit, edhe unë kam dëshirë që me kontribu sa më shumë për me gëzu njerëzit. Unë po shifsha atë në Kërnik doktorin e ndërruar Zyti Çoba, kush në gurin e vllaznisë gëzohet zemra, është 80 vjeç që gëzohet zemra dhe kjo është ajo gjë që unë 82 shtyhem mos jam ho. Jo. Dhe shumë vitet e tjera, po kjo është ajo gjë e bukuria që ka sporti. Ai ndoshta flen sa një më gëzuar bot me këtë fitore që ka pas vllaznia. Edhe pjesa këtyn e fëmijëve kanë marrë respektin maksimal, dashnin maksimale i ka dhëruar qyteti Shkodrës. Ekipet kanë qenë shëmbulluare, qoftë në sjelljen e tyre, edhe qoftë në aspekt sportiv, ka realisht edhe aty shumë brumë të mirë, sepse vinë nga qytetet e ndryshme, nga fshatat e ndryshme të tana trevave shqiptare, edhe realisht përfaqësojnë qytetin e vet ose fshatin e vet në këtë aktivitet. Luan, diçka shumë pozitive. Duhet përgëzuar mirë për këtë iniciativë, ka prej disa vitesh që merret në organizime promovime sportive. Unë nuk e kam fikë, me sa. Dera Xheniti do të thotë. Edhe natyrisht që shërben shumë për evidentimin e sportistëve të rinj, gjithashtu dhe për promovimin e turizmit, duke pas parasysh që skuadrat nuk janë vetëm nga Shkodra, por janë nga rreth të tjera dhe nga vende të tjera të huaja. Dhe natyrisht që shërben qytetit të Shkodrës e vende të tilla. Unë duhet ta pyesja mbështetjen nga bashkia, nga ndonjë firmë realisht sa vështirë është organizimi këtyre evenimenteve? Është realisht, me thonë të detën, shumë e vështirë, është një pyetje që mbahet shpesh. Kjo bëhet vetëm me financimin e prindve, pra ne i tregojmë, kjo është tarifa që duhet për shpenzimet, dhe me gjithë transparencën e mundshme që është, dhe ato thjesht bëjnë pagesën për shpenzimet që ka turneu. Në imat realisht janë zero, qoftë nga pushteti lokal, apo qoftë edhe nga pushteti vendor, qoftë edhe nga firmat e ndryshme, një gjë që është krejt e ndryshme me Kosovën apo me Malinezi, edhe me Maqedoninë. Ato kanë edhe ligje sporti, kanë ndihmëse shumë më të mëdha, këto është zero, që realisht nuk ka normale, jo se organizojnë, por ka edhe shumë organizime të tjera. Ka disa nisma në nështë bashkia për sportet të ndryshme, qoftë volejbol, qoftë edhe 3x3 në gara që bënë Roni Gjeqaj në Shirok. Ava e shkirë, vërbëtari, e jeshtë dakon. Nuk në lafdru se kam kushris më dhe pra në e rezervuar të herbjes. 3x3 pas të boli, i një virit olimpik. Konar fitu se Malizi, ju keni kënë prezent aty, dhe kjo është gjëshit. Roni Gjeqaj dhe Antonio Shabane, është një dyshe e shoqatës X3X, ajo një fede me thonë edhe ndërë komptarisht nga Federata Botnore e Basketbolit, pra për atë 3x3 ishin këto mundin marrë në Shkodër basketbolistat me rezultatet e tyne, një fede edhe ndërë komptarisht, si që është atë janë pik, që ndikon në renditin e tyne, si që është atë tenisi, pra për me pas një renditje të mirë, këta du të me marrë sa më shumë pjesë të arne, me marrë sa më shumë pik. Pra ndaj besoj që në tonë që kontribuojmë, por mundësit ekonomike janë shumë pakta. Ne kena një problem me fushën reshitrusi që duhet me siguru në është edhe falendërej Alban Hasani dhe Alban Gjaferin që më kanë kryu mundësin me zhvillu në teren, sepse normalisht ku vjen një ekip nga jashtë kërkon edhe kushte maksimale. Në personin kena kena dhe në Gjermani në turne, kena kena dhe në Fransë turne, bua fjallë për para shumë vite, është në është ka kena dhe krymi, ardit krymi kena lujt në ekip për shaman me te. Apo ka zërnia, ka kënë edhe në Austri, ka kënë në Ohër të Maqedonisë, shkonë shpesh, edhe kërkoj një, realisht një nivel të mirë, pak të nga të fushave dhe
të shumë gjanave. Prandaj që mendoj që edhe krahas aspekti ekonomik janë edhe ato aspektet e tjera që nuk janë mundësitë në qytetin tonë. Shurtimisht për suksesin e ekipit të klubit Atletik Klub Shkodra që fitoi 3 trofet e sezonit për U9, U11 dhe U13. Të merituara? Rivaliteti e ty në kokenë maksimal, kanë lutë kundër një ekipit e Prishtinës dhe dy ekipit e Tiranës. Vletë të kësot në ota... Sidomos jo finalja e U13-ës e Atletik Shkodra dhe Astiri Tiranës ishte shumë emocionues. E ty ka dhe një këthem rezultati. Ishte 2-2 rezultati, barazim dhe shënërin fund. Ka kënë 2-0 për ekipin e Tiranës dhe është këthuj 3-2 për ekipin e Atletikut. Që drejtojt nga Eder Zmijani. Eder Zmijani është Elis Legate, e në mandi janë djemë që kontribuojnë edhe ato si që është edhe personi dhe shumë të tjerë në qytetin e Shkodrës. A në mandi për U9-ta për Elis Legata dhe Ederi U13-ta. Ata bashkëpunojnë. Ishin 3 trofet. Edhe ishte ideja që të gjithë ekipin e Shkodrës unë shoh se unë arbitroj edhe në ndeshjet amatore, krahas aty në që ne arbitrojmë profesioniste, janë me thënë të drejtë njerëz që kanë dëshirë me punu, të gjithë ato që janë në ligën amatore. Por normalisht, si që thashtë, më përpara duhen kushte. Nuk mund është nështë asëman me disa fushë që nuk i presojnë shumë kriterë shumë gjana për më avancu. Shpresojmë që me pas nështë më shtetë nga federata, nga përshetit e vëdnorë për më bëdë disa fushë që adho përmëtu në një farëforme kjo pjesë e kompleksit, po duke sigur la pak në harres. Shkodra po pritë që vitin që vjen më bëdë qyteti, si më dhanë, qyteti sportit nuk mund bashti po pas kushtet. Por duhet të jenë kushtet, kena pallatin e sportit me kushte së mon jo të përshtatshme, sepse dije që unë atë përsoj këna kryu dhe edukimin në fizik dhe sporti, ato dije që do të lujt me temperatura, ka temperatura që duhet me pasti për me lujt volejbol, problem e shpallat e sportes. Handbolli nuk ka fush, mu vjen keq, ato kanë arë për shumë për shkëmbeshim eksperienca, në Macedoni kanë zhvillu torne shahut, si që e zhvillon edhe kolegu Klovi, Jubani, që zhvillon një turnë e shahut, edhe ka nërë nga India për me marë pjesë aty, për logretë e sa fuqi ka sporti, për normalisht ka nevoj për mbështetjen. Shpresojmë që të ketë një reflektim, me thanë. Më du me vlerësu i mirin për me gjithë problematika që është të thanë, i ka bo balë dhe i ka realizu me sukses. Edhe bravo i qoftë, me nime dhe pa nime, por gjithë se si, ti ki pas nime në parë, nime që që edhe vetë të prindve, sepse pa ta nuk ishe bo asi që. Por që si qeverisa menore, nëse në ndjek në këtë emision, mund tjetë me dëshamirëse. Aqë ma tepër që pushen të siguruar është gjarë shumë e mirë, gjithëse si... Për një mbështetje. Ashtë e vërteta, ja? Por nuk është se s'ka mundësi për me siguru dhe fushat e tjera në Shkodër, sepse dyrt i ki pas të hapuna, dhe du të kesh të hapuna, për sa herë që ti të organizosh me ato kushte që kena dhe me... Me ato sisteme shumë bjerë. Një ofrim bashkëpunimi nga shoqata shpresa. Nuk është tjera parë, nuk është tjera parë. Në thash bashkëpunimet e mija, por thjesht du me kujtu diçka tjetër me krasu me Podgoricën që me nda edhe eksperiencen tonë me shikusit. Në Podgoricë, kompleksi federatës, ka 20 terene sportive. 20 terene fusha futbolit me përmasat mdhaja i ka dhe në Podgorica. Pra që i ka private dhe të federatës që ka të lidhën e bashkë. Aty bëjt një tërne vetë Barcelona. A kopëtën, vinë për Kazakistani, për Rosje, për të në vendëve të botës. Pra ndaj, si kur të kishën kënë të mundësi, edhe ne do të kishën kënë ma balë hapë për me marë ekipe nga e gjithë botë, apëse jo? Luan, kur mund të bëhet, gjallë juve që tjetë pjesë e tyre të neve, se për shikoj se për njek me interes, kur fillën registrimet në moshën me dvogla? Që është 6 vjeqë? Shpesoj, shohi. Gati trenerët janë gati për të marur. Atyre do të shëndrosh në një prind pasionant, ashtu si që të kësoj edhe. Në dhe është që është nga ci, për me pa fëmin të lujt, por është edhe jemi shumë të naqën që dëgjojmë që ka trenjera, ka skuadra, është një masifizimi i madhi sporti që bëhet gjithit në Shkodrës. Me gjithë këto problematika, çdo ditë me tepër, shojmë aktivitetet nërishme, evente sportive, skuadrë të reja që hapen, dhe në të reqë që i shërben qytetit Shkodrës dhe sporti gjithmonë është një gjë shumë e mirë për të gjithë. Jemi në mjëllëve të emisionëve të kretë flesh mund të përmendën disa nga nxarit sportive me kërësorë që kemi lënë pasë, dhe pse nuk pati hapsirë për t'i trajtuar sonte, futbolit femrave është më dretetë një kërë e fjallë në Shkodër, bërë një figurë mjaftë mire sportive, në Gjorgji fitojnë dhe që në pare, kemi për cilë
emisionin e kaluar edhe live me 4 protagonistë nga Gjorgjia, por në ndeshjen e dytë përballë kampionës e Austrisë, me gjithë këmbgulljen dhe mobilizimin e lartë, nuk arriti të shkonte me te dhe u mund 1-0 duke e mbyllur mundësin e kualifikimit në turin pasardhës, por duke qëndëruar tek futbolli i femrave, është, si shkime thënë me heret, një misore luksi, një super misore, Lyon, i Francës dhe Vaznia e Shkodës, që do të zhvillohet me datë 14 në Francë, pra një ftesë ka ardhur nga Lyoni, nga një skuadra më tipike, me arritjet më të mëdha në futbollin botëror, për femra, ka zgjedhur pikërisht Vaznin për një ndeshje miqësore, pikërisht Vaznin, duke nisur nga këto rezultate. Dhe sipas informacionit, skuadra shkodrane do të udhtojë ditën e premte në mëngjes nga Shkodra drejt Francës për të ndeshur mbrëmjen e së shtunës në Lyon me ekipin e atjeshëm dhe do të jetë përsëri një hapësirë dhe një vëmendje më e madhe për ekipin e femrave. Ndërkohë, kemi pasur një aktivitet shumë të rëndësishëm me sportin e notit, maratona që zhvillohet zakonisht çdo vit në Sarandë, atje ku ekipi i Shkodra notë, ekipi i Vaznin që drejtohet nga trajneri Konshi Roka, përmes protagonistës kryesore Viki Tafruku, ka rëmbyrë dy trofe për gëzime dhe për notarët shkodranë. Ndërkohë, bëjmë dije se këtë fundjavë dhe madje disi më herët ditën e premte, startojnë kampionatet kombëtare të lojra me dorë dhe është voleybolli i parë që starton me ndeshjen e parë të javës së parë Vaznia po Gradeci në voleybol për femra që zhvillohet në pallatin e sportit Qazim Dervishi të Shkodrës. Ndërkohë për javën e parë për meshkuj, sipas informacionit Vaznia ka pushim sepse janë skuadra teke në kampionatin e meshkuj, Vaznia ka takuar të jetë pushim javën e parë, por në javën e dytë do të presë Shkodër ekipin e Elbasanit. Me këto lajme fundit për këto sportit që sa po i përcollim, e mbyllim edhe personat e këtë emision, emocionet e pasndeshjes se si se ndoqët edhe nga fillimi deri në fund, baza kryesore ishte analiza për ndeshjen Vaznia Egnata, një super ndeshje Vaznis, performancë me vërtet shumë pozitive, mundi ekipin kryesues të kampionatit, ekipin kampion në fuqi të Egnatës me rezultatin 3-1, me 3 gola të shënuar fillimisht nga Esat Mala, pasaj nga Kliti Çato dhe goli i tretë nga kapiteni Bekim Balaj. Faleminderit kolegu Luan Kadia për prezencën e studios, faleminderit Jetmir Podgorica dhe edhe njëherë urime për turneun ndërkombëtar dhe suksese edhe në organizimin e takimeve kombëtare dhe ndërkombëtare, por edhe tek pasioni juaj i fushës së gjykimit. Faleminderit. Atit Mali, faleminderit. Kënaqësi. Do t'jemi së bashku në të tjera emisionin në vazhdim për fushën e sportit. Këtu e mbyllim, falenderojmë kolegët tanë të teknikës, pikërisht Nino Jakovën që është përgjegjës i transmetimit, së bashku me kolegën tjetër Florian Gerdani, por edhe kolegët e montazhit Ledi Dani dhe Orim Hysa për kronikat e përgatitura në studion e montazhit. Nga unë, nga Sur Marku, natën e mirë.